i vjen fundi, shumë shpejt programi tona ka ngelur edhe 25 minuta drejt për së drejti. Besoj se Lulia tash e shikoj orën, ajo më sakt. Si do qoftë, kjo është shprehja kur përmendet ora edhe ose edhe data, shpesh edhe data. E datë. E përmendish datën dhe shofish orën. Mirë mëngjesi, është kënaqësi të kem program. Faleminderit për ftesën, Linda. Është kënaqësi gjithashtu edhe për mua të jem në këtë studio të re tashmë. Okej. Do doja un e kam një zakon, nuk e di ajo është i keq apo i mirë, por un çdo herë falenderoj ekipën e programit. E kam këtë kështu si një lloj përgjegjësie, sepse në televizion asnjëherë punët nuk bëhen individualisht, por bëhen në ekip. Dhe në këtë aspekt ne jemi me fatë. Kemi Merin këtu, një duar trokitje për Merin. Meri kamermania jonë, regjia, mblerimi, Valoni, Besimi, të cilët i falenderoj shumë. Dhe sot Lulen si regjisorja e programit Happy Day, urime titullin. Çfarë premton ti për këtë titull? Shumë çka, në fakt më ka ngelur edhe shumë pak të jem në këtë ndihmës tënde do ta quaja, e cekët se pa ekip në fakt nuk bëhet asgjë. Dhe fal ekipës që ne kemi funksionuar së bashku, jemi këtu ku jemi sot. Edhe besoj se gjërat e mira dhe të bukura tek tani kanë filluar të vinë. Edhe pse kemi bërë edhe gjëra të bukura, po, shumë gjëra të mira, qoftë në terren, qoftë çdo kund. Po tash sikur kemi më shumë vullnet me këto studio të reja, një ngjyrë tjetër ekranit të Maqedonisë do ta thoja. Si të duket studioja jon, sepse këtë studion jon unë e kam si princip ta them, për shkak se mbaj mend kur ishim tek objektet e vjetra, një herë kam thënë gabimisht studioja ime, mishte edhe në emisionin tim. Dhe djemë të thanë, më falë, pikur u bë emisioni, është emisioni jonë. Dhe realisht kjo është një loj vlerësimi, sepse një person kur e do një diçka thotë është e jona, kur nuk e do në besoj se... Po në fakt, ashtu është, kjo është e gjithë klan Maqedonisë. Këto janë ne, e kemi parë se sa të mobilizuar, kemi qenë, jo her pas here, po gati çdo her që na është dashur për ndonjë gjë, por këto kohë të fundit kemi qenë shumë aktiv, kemi qenë shumë bashkëpunues dhe jemi munduar pa marrë parasysh çfarë funksioni, qoftë kameraman, qoftë teknik, punonjës teknik, qoftë gazetar, jemi mobilizuar për dal ajo që duhet të dalë në ekran, ajo që është faktikisht e bukura e ekranit. E qartë. Lule, e kam titulluar programin Informimi në kohë krize. Djetë kemi përmendur së bashku me Artinën dhe Teutën. Unë realisht në ditë... Më treguan. E pash. Ta sqarojmë dhe njërë për shikuesit. Do vetën në ditën kur spitali modular shpërtheu në Tetov, unë ty të kam pa në një video tek një portal duke mbajtur kamerën në duar, një nën shtatzën, e cila realizon këtë gjë. Do e nisim me këtë, është një lajm fakt shumë i hidhur për gjithë Maqedoninë, jo vetëm për Tetovën, por na trego pak si ka qenë ajo. Ta fillojmë kështu. Në fakt, në orët kur ti tashmë je bë gati për gjumë, je bë gati për një relax, edhe në fakt, del se është puna se unë nga balkoni shtëpisë, i banesës time, unë e shoh spitalin. Edhe bashkëshorti më thotë se ka diçka, ka ndodhë, do me thonë, të spitali. Edhe unë dalë në balkon edhe thjesht nuk kam mund të qëndroj. Edhe kam hy, edhe vetëm kam thonë do dalë në teren, do shkoj të shoh, se nuk mund të ri të shoh nga balkoni se diçka digjet, se flak, u shifte. Pastaj kam drapu një goxha rrugë, se komunikacioni ka qenë të merë, do me thënë, ka pas probleme dhe maqineritë, për dhënjen e ndimës, fikjen e zjarit, kam pasur problem për të hy në hapsirat e spitalit, sepse ka pas shumë turma të qytetarve, duke bërë non-stop thirje policia që të largohen, sepse më shumë faktikisht dikush mendon se ndihmon, po në këto raste tërheqja është më e mirë, sepse mund të pengosh punën, procesin e punës, ashtu. Pastaj, nuk e di, ka marrë kamerën nga shtëpia time, vetëm që të dalim, sepse ishte... Thjesht ke menduar kohën që mos vënohen, do me thënë... Jo, asgjë, ka ardhë graniti me njerë Artina, pastaj jemi mobilizu një nga një, vetëm gjdo 2 minuta vinte një kolegë për ndimes, do me thënë s'kemi pas kufje, s'kemi pas mikrofon, qëfar na është gjendur në ato momente në përgjepa, ashtu ka qenë situata. Situatë shumë e rëndë, në ato momente nuk mendonë, thjesht dëshiron të bësh punën, ashtu si që duhet, pastaj duhet të kesh atë përgjegjësinë se në fakt qëfar duhet të nxjerrësh në ekran. Po, nuk duhet të thuash gjithçka. Sepse duhet të vendosësh veten në pozitën e familjarve, aty kishte pamje
Shumë të rënda, shumë tragjike. Edhe më pas informimi nuk ishte sakt, besoj. Ti e pret prindin, ja për shembull ka pat raste që është dashur të lëshohen nga spitali të nesërmen, disa pacient dhe në fakt nuk dolën kur gjallë nga aty. Edhe ato që i kam prit në shtëpi, ta shikoja agjendje në ekran, besoj se unë nuk do doja prindin tim ose familjarin tim ta shoh në agjendje. Dhe duhet ta vendojmë veten me që edhe sot është dita e informimit, e të drejtës e informimit. Ne shpeshherë gazetarët e di se pamja është ajo që flet në televizion. Po, është pamja ajo që tregon shumë çka, por ndonjëherë nuk e di, është shumë e dhimbshme. Ajo, sepse familjarët ka qenë një situatë shumë e tmerrshme. Do të thonë, kishte familjar që do ta thej kamerën, largohe, do të ra ose diçka, edhe unë normal se unë në atë moment e kuptoj, sepse ai ka humbur njeriu më dashur dhe unë tentoj të bëj lajm pra e saj. Edhe ai më shë mua si, nuk e di, si lajm, shumë thjesht, si diçka që po e shfrytëzoj rastin, që në fakt nuk është ashtu. Është ai informimi që ti e ke obligim ndaj qytetarëve. Mirë, po duke u bazuar te kodet gazetareske, normal, në këto raste duhet... Sidomos në këto raste, nuk duhet haruar kur, sidomos portalet, sepse mendoj televizionet nuk i kanë këto probleme shumë të mdhaja. Portalet nuk duhet të harojnë se nxjerrin çfarë do. Nuk është, mua nuk më pëlqen fare kjo, se si ata në fakt funksionojnë. Dhe me keq jashtë ka ligje që i dënojnë, apo? Jo, kjo është... Edhe nëse vëndohen, nuk kemi shtet demokratik, thonë, kështu që si t'ja bëjmë? Po prandaj janë këto kodet etike të gazetarve, prandaj janë këto që ne imsojmë si gjatë studimeve, por edhe pastaj gjatë ushtrimit të profesionit të gazetarit. Prandaj janë këto. Dhe ti duhet ta dish se çfarë duhet të lëshosh dhe çfarë jo në ekran. Pastaj thash, janë ato momentet e tmerrshme që të nesërmen dhe pas një jave ty të kujtohet, të bie në mend se çfarë ka ndodhur, që më pas më ka kap një lloj emocioni shumë i keq i asaj mbrëmje, se na aty vetëm thjesht është dashur të informojmë, të marrim informacione, nuk u dieshte asnjë gjë, domethënë deri në orët e vona nuk është ditur sa persona ka pasur brenda, sa ka pasur që kanë humbur jetën, sa familjarë, sepse rezultoi se familjarët kanë qëndruar brenda. Sa personel mjekësor. Edhe gjithë pikpyetje, edhe domethënë pastaj të nesër me kur mbyll syt, ti e she një sken që e ke pa një natë përpara. Ato më pas nuk harrohen. Nuk harrohen, sepse më pas vetë disor se në atë minutë e bën punën. Po ja, për shembull, një gjë që më ka që akoma nuk mund ta largoj nga koka, një zjarr fikës që kam pa duke qartë. Mund të nesërmen ose të pasnesërmen, nuk e di, që domethënë më është kujtuar ai rast kur kam pa video të zjarr fikësve. Domethënë ka qenë shumë e tmerrshme sepse kanë qenë ato të parët që kanë hyrë, kanë intervenuar, kanë nxjerr trupat, sepse në fakt s'ka pat askohet edhe për intervenim, thjesht është dashur t'i largojnë trupat dhe të bëhet më pas ekspertiza. Shumë e trisht realisht. Por unë desha të ndalem tek ajo, u friksove se je nën, në fakt ti ke një vajzë, por njëkohësisht je shtatzën. Ju frikove kësaj pjesës që nga emocionet e tepërta mund të ndodhë diçka? Shikoj, unë e kam një parim zakonisht edhe kolegëve dhe gjithkujt i them, unë jam shtatzën, nuk jam e smur. Ta kemi qartë. Po, edhe në atë moment, madje, ja, edhe Artina disa herë më ka thënë atë natë, ikë, çfarë jetu bë, kolegët tjerë gjithë, do me thënë, shko në shtëpi, edhe unë e kam pasur një përgjigje. Gjithë ato pacientë që ishin aty, kishin arë të shërohen dhe të shkojnë, do me thënë, nga korona kishin arë të shërohen dhe ikën nga zjari. Do me thënë, nëse është, unë besojnë atë që është e caktuar. Në që se është e shkruar të ndodhë, do ndodhë. Nëse është e shkruar të ndodhë në atë moment, diçka e ke që do të ndodhë, sa do që të mundohesh. Pra ndaj nuk jam friksuar në këtë drejtim. Dhe nuk friksohem në fakt në këtë drejtim. Në këtë aspekt je një shembull për të marrë realisht, Lule, dhe çdo herë kemi thënë, pra ndaj dhe ke patur shtatzëni të mbarë çdo herë. Po, praktikisht po ashtu është. Kështu që nuk duhet në këtë aspekt në fakt të ndihemi keq ose të jemi të, në fakt nga emocionet, të na... Kaplojnë. Të na kaplojnë, se ndonjërë së mund t'i gjej fjallet. Lule, që mos flasim e mëngjes vetëm për çështje të kronikave të zeza, nga gjithë të vite karierë, qëfar mban mënd më shumë? Që ne zakonisht kemi ndruar lokacione, kemi patur kështu si qështje bune. Unë e mbaj mënd një gjë, kure kemi ndruar lokacionin e parë,
Do me thënë kam qenë shtatzan. Edhe tash kur e ndrym lokacionin e dytë prap jam shtatzan. Edhe qeshim, madje kemi bërë si punë shakaje, po punë. E ti pse më herët do dilsh më herët? Jo, tash më us bëj plan bësh fëmijë tretë. Kush i dron lokacionin? Kush e dron ndryshimin tallëm? Por gjërat të bukura kuptohet se gjërat jo të këqija ti quaj, por ne hasimi të tilla gjëra çdo ditë, domethënë me çështjet e kronikave ose çështjet e minutazhës, sepse ne luftojmë për kohën, për minutën, për sekondën. Dhe besoj se këto zënkat në thonjzat i themit momentin janë te kaluese, por flasim për gjëra të mira, happy. Mban mend ndonjë gjë shumë të mirë ose që është krijuar, qoftë në televizion apo në terren ose ka shumë në fakt, çdo ditë. Do thoja më shumë janë këto, shumë më shumë janë këto happy, sidomos që ne si staf funksionojmë, kemi funksionuar. Nuk mund, nuk ka asnjë teori që të shkojë dita për sëmbari ose të etë nëse nuk kemi ato shakat tonat që vazhdimisht edhe madje i përdorim edhe jashtë punës që të tjerët nuk na kuptojnë. Kërkoj falje për këtë. Ka shumë, pastaj janë ato, domethënë ato se mjafton një moment shumë i vogël që të kape qeshura edhe kot. Kam pasur shumë momente, sidomos unë njëm edhe si prezentuese e lajmeve. Edhe ka pasur shumë momente që nuk kam mundur ta mbaj qeshurën në lajme. Është diçka serioze lajmet dhe është pak problematike. Po, sepse ka ndodhë diçka edhe ti pastaj mjafton një moment edhe nuk mund ta ecësh atë. Këto janë përgjithsi, këto momentet e gabimeve e kur dalim në teren. Janë gjëra fundja që ndodhin, sepse Lulen e shojmë në teren, e shojmë në lajme, tashmë është regjisorja e programit Happy Day, kështu që do e kemi edhe një eksperiencë për këto 2 muaj, ta themi kështu derisa të dalësh në pushimin e lindjes së bashku. Çfarë presim dhe të shohim, si është ajo shpreha që Seladini e thoshte? Të presim dhe të shohim shumë çka, shumë çka. Tash me këto risi që jemi tu duke i sjell, shumë çka. Shikuesit, domethënë do të kenë vazhdimisht risi nga ekipi ynë, nga ekrani ynë. Do jetë një sfidë, besoj, beson për neve Shkupi ose Kryeqyteti ose televizioni këtu? Po në fakt puna e gazetarit sfida është. Domethënë ne vazhdimisht sfidohemi, pavarësisht lokacionit. Qoftë ti mund të punosh edhe nga një stol do ta quaj, nga një i parku të qytetit edhe nuk është problem. Mjafton ajo që do sjellësh për publikun, sepse ne për ta punojmë në fakt, për të sjellë për ta informacione. Duke u bazuar tek kariera jote, do me thënë në përgjithsi, si e ke parë këtë evolimin, ta themi, të gazetaris? Ka patur shumë ndryshime, apo thjesht shkojmë me një standard kohës? Në fakt, ne mendojmë se shkojmë me një standard kohës, por realisht ka vazhdimisht ndryshime. Për të mirë? Po, edhe për të mirë, edhe për jo shumë të mirë, thash më shumë më tangojnë këto portalet, ma dje një dit isha e revoltuar, jo se e revoltuar, po ti tanë ditën rinë në teren, e bën lajmin, mundohesh, e jep maksimumin dhe në fund e shef lajmin tëndë në gjitha portalet. Qaj thjesht me një klik, me një copy paste, edhe nga jo që ti, nga i mundi ytë, faktikisht a i bën lek, ca lek. Edhe është për të ardhur keq kjo. Ke reaguar? Shumica, po nuk ke çfarë të reagosh. Do nisesh 100 portaleve që janë ekzistente, tu shkruash, po. Po, email ose diçka, duhet vetë. Zakonisht portalet mbahen nga persona që nuk janë të profesionit të gazetarve, të gazetaris, dhe kjo ndosë, sepse aji që është gazetare, din se çfarë duhet të merë, e din në fakt çfarë të citoj, i din ato regullat e veta, dhe këto të tjerët që pastaj rastësisht kanë bërë një portal dhe janë bërë gazetar, këtu është problemi. Por cili mund të ishte mesazhi ti e studente Universitetit e Evropës Juglindore në shkencat e komunikimit, apo? Çfarë mesazhi mund t'ju jepje studentëve të cilët do të bëhen gazetar të ardhshëm? Unë në fakt do të doja që numri i nxënësve që zgjedhim për studime gazetarinë, qoftë edhe komunikimi, shkencat e komunikimit, të jetë më i lartë. Ne kemi pasur edhe reportazhe, ko pas kohë për numrin e studentëve që është në rënje në gazetari. Çfarë ne në fakt, çfarë do të i ofrohet publikut nëse numri gazetarëve do të jetë aq i vogël? Pastaj
do me thënë nëse e marim, jo se cili prej atyre studentve do punsohet. Mm-hmm. Do të drejtohet, dikush do të alen, dikush do të drejtohet në tjera ujra të jetës. Mm-hmm. Prandaj të jetë sa më i lartë ky numër që më pas mos ti diskutojmë këto problemet me portalet ose me mediat jo serioze që zgjedhin vetëm për me një titull bombastik të bëj lajm dhe jo me atë se çfarë duhet në fakt për publikun. Të jemi më shumë në numër, të përkrahim njëri tjetrin më pas në karrierën atë që do të vazhdojmë. Po, dhe ti shmangim sa më shumë fundja, sepse edhe ne me anë të klikimeve ju bëjmë favor atyre, kështu që në qoftë se i shmangim, besoj se jo rastisht ato titujt me pik pyetje, pik çuditse, tre pika janë që të hysh, do me thonë është një strategji për ta klikuar. Nejse, Lule, falenderoj shumë që ishe pjesë e programit, punë të mbarë për gjithë ne. Faleminderit shumë. Tani është koha e kafes, besoj pas emisionit, do e pim së bashku edhe me djemë. Patjetër. Faleminderit shumë, atër, së bashku prezentojmë Lule rubrikën The Chosen One, një rubrikë interesante, apo? Shumë e bukur, në fakt, edhe ka pasur shumë komente, edhe klikime dhe komente pozitive për këtë rubrik. Okej, sot kemi përzgjedhur Anita Latifim, shohim se si është përgjigjur në pyetjet me spec. Ajo tashmë është bën nën, nëse akoma nuk ma kanë dalë zërin, sepse aso kohë e ka qenë shtatë zonë kur e kemi intervistuar. Okej.